Nuk ka pushim për vllaznin. Temperaturat e larta dhe dita e diel nuk i kanë penguar kuqe blu të vjojnë pregaditjet pasi dita e ndeshjes së kthimit të turit të parë të Conference League po afron. Ora 20:45 e mbrëmjes të sejtës së 20 korrikut shënon startin e sfidës Vllaznia Linfield e Irlandës së Veriut. Takimi që do të luhet në stadiumin Loro Boriçi është kjo arsyeja që trajneri Miguel Memedi ka vjuar seancën stërvitore me skuadrën kuqe blu edhe ditën e diel. Me skuadrën në këtë seancë është bashkuar dhe blerja më e re e Vllaznisë mes fushë i Shkodran Ardit Krymi, i cili pas një përvoje një vjeçare në kampionatin bjedhrus, është rikthyer në shtëpi. Përpara se të vijë në dispozicion të trajnerit Memedi, Krymi ka nënshkruar kontratën zyrtare me presidentin Alban Xhaferi, kontratë e cila është me një afat 2 vjeçar. Gjithnjë në kuadër të nënshkrimit të kontratës me Krymin, klubi i futbollit Vllaznia ka realizuar dhe një videoklip prezantues me futbollistin në fjalë, duke e shpërndar në faqen zyrtare të klubit Kuqe Blu. Megjithatë, edhe pse nënshkrimi i Ardit Krymit është një lajm shumë i mirë për kampin Kuqe Blu, duke qenë se emri i tij nuk figuron i federuar në strukturat e institucionit UEFA-s, ai nuk mund të aktivizohet në ndeshjen e dytë të Conference League që luhet këtë ditë në stadiumin Loro Boriçi. Gjithsesi, pregaditja Krymit vlen jo vetëm për të shërbyer skuadrës në sezonin e ri futbollistik 2023-2024, por sipas rregullores, në rast kualifikimit të Vllaznisë në turin e dytë evropian, klubi Kuqe Blu mund ta federojë për ndeshjen që Kuqe Blut luajnë me skuadrën polake. Portieri Kristi Qari, kapiteni Ersin Haka dhe sulmuesi Ildi Gruda kanë vijuar të zhvillojnë stërvitje të diferencuar. Dëmtimet e pësuara në sfidën e parë të transfertës së Belfastit ndaj skuadrës vendase Linfield kanë shqetësuar jo pak Qarrin, i cili me shumë vështirësi arriti të qëndronte në fushën e lojës deri në mbylljen e ndeshjes.